Dhe Partia Socialiste, si pas shëmbujve që tha Zoti Malaj, do të shkonte tek politikat e majta, do të funksiononin? Nëse do të bënin kthesa të tilla tani në këtë moment? Po nuk e kam mendin askush tek këtë. Shikoni gjithë debatin politik. Jo të stinës së fundit, po të vitit fundit, të viteve të fundit. E përmblidhet në 3-4 tema të cilat i mbivendosen njëra tjetrës. E nuk ka një debat, sepse nuk ka një ndarje të qartë. Të gjithë janë një lloj. Në pushtet, dielli ndrit, në opozit, është vetëm errësir. Kjo është ndarja thelbësore me Spalbin. Nuk shoh asnjë ndarje tjetër. Fakti që kanë 30 vjet, po të njëjtët personazhe. Është e evidenton një gjë. Është qartë. Të shohim pak bashkë tani nëse dikush nuk ka diçka për të shtuar në këtë pikë. Po ja ka Ermali. Ja, ta mbaroi Lenci ka dhe një. Ja, li Lenci do vetë Ermali pasaj direkt. Dhe të kuptojmë se çfarë kaçurreli është bërë këtu. Çështja e imigrimit të brendshëm, që filloi në fillim të viteve 90. Një proces i cili ishte i drejtë, i ndershëm, i pakthyeshëm për shumë e shumë arsye. Nuk mund të vazhdonin njerëzit të jetonin atë ku ishin, do të zbrisnin në qytet, do urbanizoheshin e kështu me radhë. Çfarë ndodhi në këtë histori? E thënë me fjalë të thjeshta, ishte që gjithkush ku mundi, si mundi, zaptoi një coptok, ndërtoi dhe qasja që patën të dyja palët, duke lënë më njëan mënyrën se si trajtuan çështjen e pronës që në kryeterës. Gara mes së dyja palëve, pa asnjë lloj dallimi. Nuk ishte të bënte me zgjidhjen e problemit, po me mënyrën e qasjes ndaj tyre, për t'i bërë ata dhe për t'i zhndruar ata në votues. Nëse njëri thoshte unë ta legalizoj për 10 lek, tjetri thoshte unë të kap nga xhaketa ta sjell dhe letrën e legalizimit në shtëpi. Dhe gjithë kjo betejë që u bë atje, ka sjell sot një dëm kaq të jashtëzakonshëm. Qoftë në ambient, ajo që përmendi profesor Arbeni, qoftë edhe në faktin e stopimit dhe frenimit të ekonomisë shqiptare. Një pronë e legalizuar, aty ku nesër do ndërtohet rrugë, e legalizuar me disa qindarka, nesër kërkohet të shpronsohet me vlerën e tregut, që është kostoj të gjithve. Nëse këta do të ishin bashkë dhe do të arrinin të gjenin një zgjidhje të mençur, që unë dyshoj se do donin edhe ta bënin, edhe se dinin ta bënin, do të ishte të legalizoj tullat, por jo tokën. Qartë. Sepse është grabitje. Qartë. Ku ka këtu diferencë mes të majtës e të djathtës? Këtu ka vetëm ngulm për të shndruar njërin apo tjetrin në votues për të qenë në pushtet. Dhe nuk do t'ja di njëri. Nuk do t'ja di njëri për të gjitha këto.